Momentet shumë dështira, apo jo me qëfar një bala faqu? Momentet vështira duken tani kur i shohim në fotografi. Por neve, gjatë kohës së operimit, ishte vetëm një mision cilin e kishëm obligim të përfundojmë. Për neve nuk kishë kohë të mendojmë për momentet vështira, tani kur i shohim në foto, në gjallin emocione. Gjallin emocione nga se janë me të vërtet momente shumë vështira.